Sigurisht që është presion, presion i hapur politik, le ta fshehë zoti Berisha të gjithë tjerë thonësisht. Datën e kujt? Ta mbarojmë këtu, unë mendoj kështu. Është presion politik kundër gjykatës. Në mënyrë të vazhdueshme thonë ne kemi vendimin, po thotë Rigersi, këtu në fakt nuk e kanë vendimin, ja ku kemi avokatin. E jeni detyruar, do sistemi ligjor nuk mund ta regjistrosh vetë partinë, do ta çosh gjykatë. Një gjykatë më fal. Shiko, shiko. Nuk i takon ajo vula dhe logo e Partisë Demokratike. Kto më thon pse njëra që smlet nuk i takon logoa, ku i diti që i mlet? Ai është qytetar. Ktu po bëhet për shumicën brenda Partisë Demokratike. Ti nuk është verifikuar kur. Këta thonë që ne kemi 6 marsit. Zgjedhjet, prit ta mbaroj. Ta mbaroj, po nuk qiem unë. Le tash të flas, po ta mbaroj unë pa konkret. Unë nuk të ndërprev ata. Çoj argumentin se nuk kuptoj. Po s'më ndërpreve sepse kisha një logjike. Jo, ti nuk kuptoj. Po ti më thua tash si vërtetohet. Ka shqiptar që se di. Ndiqje ligj ka jam unë. Unë nuk e besoj atë thonë. Unë jam një shqiptar. Dhe jam shqiptar, apo e vënd dyshim që nuk jam shqiptar. Edhe mbështet si Partisë Demokratike. Tani, ka një problem brenda Partisë Demokratike. 6 marsi, ishte këta fituan shumicën me palën tjetër, se ka dy palë, dhe këta në qofë se mohojnë palën tjetër, sot 15 deputet, kishte zoti Berisha, grupë parlamentar që i thotë, i numurova, atje kishte vetëm, me gjithë vetën 15 veta. Ky është grupi parlamentar, kjo është Partia Demokratike, se këta janë përfaqësuesit. Shumica nuk ishin atje, pra se kanë shumicën, brënda deputetve, vazhdoj me tjera. Tani, nuk është verifikuar, se atje ishte Partia Demokratike me 10 partit tjera, me LSI-n, me Partinë Republikane, me popull, me socialistë të zëmruar, që i vajtë në votuar në ta. Ju i dhatë në i votë Partisë Demokratike në 6 mars? Po shlive kamarat e dëgjëshqiptarë, po kjo është Partia Zyrtare, mos bëj kjo analisë. Po nuk është, po kjo i shërben për të goditur opozitën, po jo i shërben një politike tjetër. Fol për LSI-n, po më bërë kujtë më të thëmë bra. E ke shumë nga përmëndin si e bëndë, po s'ka lidhje. Se ka marrë dhe votat e shtyrë. Po lema ka një dretuet, ka një partit në martirë. Po më shumë mosit dhe, të të pyta ka që i dashoj i vot apo jo, se di lere atë pu. Tani, o zotri, ti kërkon me retorikën tënde, me retorikën, jo, se më përmendë LSI-n, bra. Ju të thash, i dhatë në i vot ju, i dhatë në i vot ju për dësë që kështë shumisa, se kjo është logika. Ka një partit demokratike, gjithë dhe ti kushtë dretuesi dhe kushtë leadershipi. Po tani, ju me ndonë ja shumë, së me ndoj shumë, unë me ndoj që ka të një partit demokratike. Nuk të mendoj, ta maroj, po drejti ka dhe element që më lërë ta maroj, të bëra një pjodje, të bëra një thash, ozo i thash tani, kishte vetëm 15 deputet, 15 deputet ka Partia Demokratike, ku shumica? Tani këta kanë quar në gjykat dokumentat, kanë quar me vullën e degës 3, ja ku është avokati, mund të shoshti në gjykat me vullën, nuk kanë pasur librin, pra dosjen e Partisë Demokratike, ka qënë në gjykat, se ishte në gjykat apelit. Gjyqtari ka marrë një vendim, mendoj unë, dhe tjetë me sa ka marrë, komplet në shkeljet ligjit. Dhe kjo ka vajtë të shikohet në apel. është marrë në basë të ligjit këtë vendim, apo është marrë, këta pse kërcejnë? Këta thonë e kemi vendimin, nuk e diskutojnë fare këta. Po në qofë se gjykata, merë një vendim tjetër, ta e ka. Dhe kjo protest është për të presion. Presioni ka vazhduar për dit, ka vazhduar. Ore, më thuaj mua, ku e gjetët vullën ju, që quatë gjykatë, se vullën e ka Gazbardi. Se në shonë e Gazbardi, e madhe me vete. Po ke quar me vullë të falsifikuar, bu. Ke quar dokument me vullë të falsifikuar. Se aje kishë partirë. Zëtë një matë. Tani ka një gjithë. Nuk është qështje e vullë. E këtë se partia ka që kanë vullën. Ajo, e qështje e frima partia. E si thua të një vete. E qështje e frima. Vete se Sembarova, logika, se më pjote. Kjo është fatke si nuk e di kujtë, po besoj se kundështari politik e këtyre, që është Rama, i dyja palve, i intereson që ti mbajtë sop-sopta, dhe ndikimet janë në gjithë anët. Por, unë mendoj që me protest politike, qoftë me presion, nuk zgjidhet ajo punë. Nuk zgjidhet ajo punë, qoftë se gjykata pastaj a presionin tani, ta marohet e dryshimi që duhet bënin, se tali, problemi këtyre, është që nuk ju ngjit të opinioni publik, është se këta nuk kanë bërë do të diferencen nga e para. Ne ju thoni, kemi një qështje me Gonigal, të një që i kanë zirë, për korupcion dhe minim të demokracisë, pra ka paguar lek me korupcion në Amerikë për të minuar demokracinë opozitën në Shqipëri. Për të njëjtën arsye,
është akuzuar dhe është non grata zoti Berisha nga Shteti i Bashkuar të Amerikës. Po pra nga me goni gal, nga me goni gal. Jo, më s'është, është për Ulbasha apo Lera, se s'ka vajtë në Berisha. Ti interesu ti për Basha. Po jo më pa, ti ka dalur letra, u them çfarë thon letra. Dauni nga kjo histori. U thon çfarë thon letra. Dauni nga kjo histori se nuk i shërben jo as vendas opozitës, e para. Do ta mbaroj se u shpërndyr. Nëse ndihesh dakord, dakord është. Ore, të shqetëson rritja çmimeve të ty. Të shqetëson rritja çmimeve të ty. Kemi një vendim të shqetëson. Patjetër për këtë fol. Kemi një vendim po ti ke dalë për rritja çmimeve, ti ke dalë për dakord. Edhe pra të kam dalë. Edhe pra të kam dalë. Ti ke dalë për vulën e PD-s. Edhe jo, s'ka dalë vulën e PD-s. Po lere kam dalë për radhë që qytetar. Po do të bësh shurmusin. Jo mos të bësh. Po mbaron, mbaron. Po pra. Ora ti mos më fol mua për Partinë Demokratike. E di ai edhe ta tjerë. Po lere, po lere ti s'më flet dot mua. Po lere mua dakord. Nuk mund të bësh atë. Nuk mund të mbaron. Ka një problem. Po nuk mund të mbaron. Ke ky kartë për shurmusin. Nuk mund të mbaron. Po do flasim 2 orë më shumë. Si qytetar, njerëzit nuk e bëjnë dot dallimin ndërmjet dy forcave politike. Do ikë Rama, kush do vi? E para dhe e dyta, me mekanizmin ligjor atë që tha avokati që kanë bërë ta, nuk kanë asnjë mundësi ta rrezojnë Ramën. Nuk bëjnë dot mocion në parlament, mos besimi se duhet që të bësh mocionin, duhet të ketë kryeministri tjetër gati. Kesh marrë firmat. E ka bërë me ligj, merr shikoj ligjin, ti ka bërë se u futet në grevurie për të punë. Vetë Berisha me Ramën kanë bërë një ligj të tillë që ai që fiton zgjedhjet 4 vjet i ka të garantuara. S'ka garë, s'ka atje, po dhe ligje dhe mekanizmat nuk e rëzon dot kryeministrin. Tani këta gënjen njerëzit, do bëjmë revolucion. Jo, ne nuk i gënjem njerëzit. Po i gënjen ne mos se rëzoni dot.